një ditë e re në vilën e dashurisë. Çiftet kalojnë kohën me njëri tjetrin, ndërsa Denisi përpiqet të qetësojë xhelozinë e Jessicës, por një mesazh ja çon përpjekjet një nivel më lart. Dhe në momentin që ajo kishte shikimin të unë, nuk e mbante shikimin të unë, e hiqte. Dhe thash, dejas, veç Denisin ka përzë. Imi. Mesazh! Mesazh! Kush e ka Denisi? Lexoj me zë të lartë. Denis dhe Gjesiana behuni gati për një takim romantik. Hashtag first date, hashtag koha për piknik dhe për njohje. Hajde. Bravo. Dalësia Zhuilë, Gjesiana. Hajde. Bona gati. E dija. Po s'kam në takim me ty, akoma. Ti më shumë gjithë. Pash më beso mua, beso të intuitën, dhe më beso zemrën tonë. Mhm. Okej? Po. Tja kalofsh mirë. Faleminderit. Me shoqet. Fix. Ciao. Përgatitjet për takimin e çiftit mbarojnë shpejt dhe ishullorët për cilin Gjesianën me Denisin. Kalofsh, salofsh e ti bugur. E pas këllqu ju, në? Çiftin bëri në vendin e takimit. Një skene bukur pikniku, që të mund të bëj dy të huaj të bjen me një herë në dashuri. Si po duket ambientin natyrë, Gjesiana? Shumë i bukur. Më pëlqen shumë. Pse e zgjodhe këtë vend? Se duhet të atë kishim një bisedë të këndshme pa ndikimin e askujt tjetër, për të shprehim gjatë ashtu qysh janë edhe ne, siç ne shikojmë. Mendove që do të zgjidhi aty, e prite? Dhe në një farë mënyrë, po, që nga momenti që hyre ti si një gozë me flokët të zeza dhe me ti pare që unë kam përshkruar, e prita dhe pastaj ai shikimi jo të egër për mbi 3 sekonda, thash, okej, me siguri ka për të më përzgjedhur. Po. Sigurisht ndihem mirë edhe i vlerësuar, sepse jemi vajzë simpatike dhe gjithashtu i vlerësuar sepse ti e di që kam pasur një lidhje e një ndarje të komplikuar aty jashtë dhe u duk sikur gocat do më kishin pak me dyshje dhe dyshim nëse më zgjidhin mbas asaj ndarje. Ka dhe vajza të guximshme, siç ti tregove guxim për të hyrë midis me dhe Jessit. Domethënë të pëlqeu zgjedhja që unë bëra. Zgjedhja nuk mund ta komentoj si e mirë të thash. Zgjedhja që më pëlqeu, arsyeja që më pëlqeu është se unë jeva i vlerësuar. Okej. A kupton? Aty ne jemi disa konkurrent, njëri më i mirë se tjetri do thoja unë me ato dallimet tona, po çfarë të trojë që ty pikërisht edhe nisi? Çfarë ishin ato veti që ti pe nga jashtë do doje ta njihte Denisin nga brenda? Kam kuptuar që je një person deri diku i vendosur, por kisha edhe ato dyshimet e mia, e kupton? Për situatat e tuja aty brenda në vilë, prandaj plus personaliteti që ti ke më ka pëlqyer shumë, ke një karakter të fortë, edhe syt normalisht, plus je edhe brun, kështu që ishin disa veti që më bën të shkoj në atë zgjedhje, le të themi. Mendon që ne mund të kemi diçka më shumë? Je shumë gocë simpatike, qysh edhe shpreha, je e këndshme, por unë mendoj që me Jessin jam goxha i lidhur fort. Dhe nuk e di, nuk mund t'jap shpresat e pjesë. Me siguri, një gjashtë e sigur që ne dhe jemi mjashtë afër dhe në mënyrë shoqërore me sa shokë për mund dhalisht. Okej. Ndërkohë, vajzat janë të sigurta se midis dy ishullorëve nuk po ndodh asgjë më shumë se sa një piknik shoqëror. Kështu si mendoj që do të shkoj një date shumë i mirë, do kënaqë, do kalojnë shumë mirë. Po shoqëri. Po mendoj se do kalojnë deri tek pjesa e shoqërisë. A do? Po. Jam në dakord. Po mendoj që ajo ka një pëlqim tjetër. Ajo ka shpreh shumë herë edhe po, ajo dy pëlqime. Ka thënë dhoma që a mund me refuzuar date sepse unë dua më shpu me dikush tjetër. Edhe unë mendoj se do t'ja kalojnë këndshëm në shoqëri. Jam shumë ndihem mirë për faktin që Denisi më ka shpjeguar, domethënë si vajti bisedë e djeshme, një date shoqëror. That's it.
Gjesiana ka të njëjtën pyetje si Jessica, por kërkon të mësoj edhe disa detaje më shumë. Dua të di të vërtetën, si përfundove nga fakti që ti do shkoje të bëje masteri në Love Island? Po, është diçka shumë interesante në fakt dhe e kam shprehur, por fakti që unë aplikova diku aty afër ndarjes me Jessin, është sepse... Diku aty afër, jo pas ndarjes. Nuk e mbaj mend datën fikse, dhe është për mua ka pak rëndësi ajo, sepse çfarë ndodh kur ti ndahesh me një person me kuptim, është shumë e vështirë për ty të ecësh para. Dhe unë, duke qenë se ky masteri më lejon, ka një hapësirë kohore 10 vjeçare që ti mund ta përfundosh. Dhe duke qenë që unë doja të largohesha nga personi në fjalë, thash ok, apliko këtu, nëse ja del, atëherë do kesh përvojën që është përvojë e cila të vjen një herë në jetë. Do largohesh nga personi i cili ti nuk e mundur, e ke pasi marrëdhënie të shkëlqyer, dhe nga ana tjetër nuk të prish asnjë punë me masterin, sepse mund të zgjasësh një muaj, mund të zgjasësh 2 muaj, maksimumi 2 muaj gjysmë brenda Love Island, gjë që nuk ndikon fare te pjesa e masterit. Më dil në temë, si përfundove në Love Island? Pse zgjodhe? Ishe lënduar apo? Jo, nuk isha lënduar. Doja një mënyrë për t'u larguar nga personi në fjalë, edhe aplikova për shaka, përfundova këtu dhe përfundova këtu për ballte tani. Çfarë mund të thuash? Aplikove për shaka? Jo për shaka, normale, kur ti aplikon dikuj... Do doje të përdorje një person tjetër për të harruar personin që ishe ndarë, kështu i bie po, të jetë? Po, që të harrosh dikja, do njësë diçka të re. Kështu që nuk kam në një... Po si ndihesh tani që... Po, se harrove do të letë fejnë? Se harrova do të... It was meant to be, kështu që nuk është... Ndihem mirë, sepse do të thot që kam pas diçka reale, nuk është... Do thot që Denisi kur dashuron të dashuron me vërtetën, nuk është dashuron momentalisht. Edhe okay. Fakti që unë kam vazhduar të kënë ndjenjë edhe bas 8 muajsh tani, kundo momentalisht, do thot që po, ka dhe nga këta djemë të cilët të duan dhe vazhdojmë të duan. Ti shumë i dashuruar dukesh, po ato flirtimet me mua, se ti m'japin pak dyshime, edhe mbërëm ke flirtuar me sy, kur ishim krevat. Kur të qef dikush është flirtim? Po, wow. Ishte shikim... Nga sot do... Ishte ndryshe, jo shikim normal. Sot do të kthej kurizin që nga momenti park shtu edhe... Do shkoj të flej aty tek puç. Si e fëm të në kushti? Po. Po, nuk është që nevojshme se... Tani, më do vi keq të flesh atje se... është tot ka moshkonja, ka motër vetë, nuk doja kur që motër e ime ose personin. Të flerë, të puqë. Shqive ka motra... Po ka lidhje sepse unë, jo, është gjinja femrore, unë kam pitë të dobët. Nuk mund. Unë vetë e flerë të puqë, edhe pa... Mirë, shka. Pa veshje, pa kështu. Shka. Po se më vishti prapë. Okej, në qëfëse ashtu, në qëfëse ti e merë. Shqive më shaka, po. Djemët kanë disa dyshime për Gjesianën dhe Denisin. Siguria, kapi dorën shumë fort ai Denisin. Po në atë pashën unë. Tani respekt dhe i farpike, për unë të distancët duhet dhanë dhe i farpike. Kupto, tani e natërrisht ka për të batë dejtën e gjërat, po mund ndikoj ke pjesa e Jessit vetë. Sepse ajo pak temperament, pak impulsive, mund t'i prishi punë shumë vetë, se do thotë mësaj, ato kam posë po problemet e veta, ajo s'ka besim, siguri nuk ka, banë dhe geste që friendly, po mund t'miskuptohet, mund të ndikoj, se do i plasi sherri. Kusha e ka hi me strategi, edhe në shof shumë, o shumë misterioze, la, nuk erë nun për vete, okay. Jem mënu të aletzoj e qik, po... A e ka për tarë një moment që ajo do i hidhët e ty. Unë kam frikë se Denisi mos do të alëshoj qik vetër. A me ndonë ti se do kontribosh aq shumë dhe do jesh pa që vendosur që të kesh diçka me mua, po... Unë tërheqje kam edhe vendosur jam, por nëse në një që të krijohet një lidhje, duhet të japin dy persona, mendoj. Unë e kam them më para dhe e them prapë, edhe duhet të japin të dy, duhet jetë 50-50, kështu nëse edhe ti jep, pa tjetër që edhe unë do jap akoma dhe më shumë edhe do kontriboj që të jemi, të kemi diçka bashkë, por që... Por që qa? Por që për sëri ti ke ti qka normal djetë situata jote, që si unë nuk jam tip që dorëzove. Okej. Okay. Që
të shofim në vazhdim se si do shkoj. Bete për të pa, bete për të pa. Kush është femra ideale për Denis? Femra ideale në pikë pamjen normale që unë e dua atë të pashme është gjithë parqë më të rejtë, po pastaj pamja pak rëndësikat, karakteri është taj që unë vendosë shumë e do të jep të godës e cila punon fort, tjetë familjare, tjetë dashur, tjetë edukuar dhe tjetë plotësisht dhe e dedikuar të unë. Unë jam tip që punoj fort vetë, jam tip i vendosë vetë dhe këto aftësi për mua janë dëmëdhëshme. Sigurisht pasaj pjesa që dohet dhe dojë 4 fëmijë. 34 fëmijë, po është diçka një dëshirime shumë e madhe se i dua shumë fëmijë. Sa fëmijë do jeti? Të doja të kisha 4. Atu jemi. Shikoj që kemi shumë përbashkë këta, duke filluar që tek tatuazh. Po, po shoh një tu po lexoj Devil Doesn't Sleep. Domethënë djalli nuk flet gjum kurrë. Po. Atëre si e di i pjetë jemi un djalli. Se unë jam ai që nuk flet kurrë. Ti nuk flet. Po që janë interesant, më interesanti është ky që thot Kristos. Ç'a do të thënë ka ky tatuazh? Ky është emri i eksit. Ah, kështu shko ka puna. Ti po më qorton mua që jam me eksin dhe ti ke eksin tatuazh. Po çfarë si ka, unë nuk jam më me eksin, ti e kthyer. Përderisa ke këtu e ke me atë ja ty, me atë zgjohesh, me atë flet dhe me atë ha, me atë pi. Me thënë të drejtën unë nuk flej me këtë, unë flej me ty. Me atë je, me atë ke bashkangjitur në trup, mo nuk më keni thjesht ndajm krevatin. Ndajm krevatin, po dashje pa dashje të përqafoj ndonjëherë për shembull. Aty është dresi për të ndërhyrë në rast nevojë. Po, e kam venu e... Atere, po ngre një doli për të detin tonë parë, gëtua. Okej, okay, dhe na jetë në barë në vilë. Gjithashtu parë se t'ikim të lutëm me lejo. Të duroj të trëndafil, sepse shkon shumë i fustanin tënë dhe... Me... No, për kjente ta shifje... Tek ti. Mendoj që duhet t'ikim se vila duhet t'ket marë flakë. Po, ashtu mendoj dhe unë. Unë dhe Jessica më flak. Tek sa një çift mbyll takimin jashtë vilës, Giuliano kërkon të di pse Ueda nuk e zgjodhi për të bërë çift. Sa ndihesh e shkënjim? Sepse shprej qiksi shumë edhe thejt sa fjallë në dhaja ku ishim në dejtë dhe me thonë që për këtë arsye jam dje shumë i shkenim. Si fjallë të mëje? Fjallë të mëdhaja që si ma menë që në këtë thonë në për dejtë. Po në thash është një dejtë shumë bukur, kam qëftë një vje ma mirë. Edhe të thash, edhe ta shjarove edhe aty që kam pëlqim të Arlindi, duhet të një edhe Arlindin. Besoj që se ma menë të thash që më pëlqen gjonët e sinqert ati i robë edhe të thash qëfta se ti me ndonë, ose nuk mundesh, ose nuk e ndjen vetën të unë, është maj mira që thjesht të thush. A e do ndihem edhe unë mirë, për faktin që të pakton që se unë nuk kam ndaj pëlqim ndaj të jetë, vjetë asem Ueda, kështu që besova ose mendova që unë dhe ti mund të kishim i kimit për bashkët, ose mund të kishim diçka mes meje dhe të jetë, por po. Që thjesht nuk e ndjej atë pjesën të ti. Po. Nuk ndihem, si që menova. Nuk është shikoj atë arsyshëm që unë të shprehja në një atë moment. Edhe pse, okej, okay, nuk është e kam pas në fundit i 100% sigurt vendimin tem, dhe ishta me ndjek zemrën time në një moment kur doje të bëja zgjedhjen. Okay. Me vjen keqen që se ti ndihesh i shgënjim, jo, në fund fundi besaj se nëse unë të kisha zgjell ty edhe Arlinde ishte ndirë edhe shgënjim on në ti. Nuk besaj që nuk kam luitor, jam të rëgu shumë sinqert edhe për naj interes që pata të këte dhe vlerësimet që thash të këte. Por... E respektoj idenë, me thoni, e respektoj asim... mendimin të atë edhe zgjedhjen të atë, nuk është se kom në gjohë, thjeshtë nuk e përgjësja, po s'ka problem, zdo gjohë është. Zdo kush, ti të rego Ueden që është Ueda, unë të rego Gjullën si jam unë. Po, shpesaj që edhe ti të
të gjesh të kënë që është fix për ti dhe ti jetë atë vëmendje dhe është vetëm të këte, sinqeresht. A kena interes të që si ana? Duket i qik karakter, duket karakteri fort dhe më përqe mënyra se si ajo përgjigjet direkte dhe me thonë e ka. Po. A dha, nuk mund të them, okay, nuk e di. Është herët me thonë se kam interes për të, por që ndoshta gjatë rrugës të shoh se si. Desa ta kuptoj 100%, se është shumë mysterious. Ti jemi sinqert, edhe nesër, në qoftë se del Arlindi për këtu. Po. Do më duhet mu. Edhe nëse kena, do më thonë, kimi, edhe nëse mund dalim, do më duhet ta mendoj të pak të në dy herë. Është e kuptueshme në fund funde. Jo, të kuptoj. Besoj të bëja të njëjtën gjë. Yeah. Nëse do njihesh e zgjënjë. Oho, plasin çokoladat dhe këtë. O zogjer. Shumë cute. A zonë që thore gjithë mira, do të thonë, nuk është se ndihem për Zotin, nuk është se ndihem xheloz pasha Zotin. E kuptoj. Por thjesht ajo pjesa që prisa e çik më shumë, por që jeta dhe është reality show në fund funit, çdo gjë është programi i ka këto dhe loja i ka këto. Po. Jo, faleminderit sinqerisht për këtë ditë që kanë kaluar edhe më ke bërë mund të jesh shumë mirë për Zotin. Faleminderit. Peace. Of course. Një mesazh i bëni shullorët që të hedhin valle. Mesazh! Mesazh! Na, e! Mesaj! Mesaj! Gati! I shullor, sonte do të ndiqni live deshën e kombëtarës tonë Shqipëri që ki... Prit! Që ki ekskluziv në ekran, kampionin, TV Klan, hashtag Klan i Kuqizi, hashtag... Bravo. E ka kalu, si e kalu, si e kalu. Si kalu. O plak, o plak. O plak, sa bui, o plak. Kalova mirë. Po, për sa të shim si tipa, për shembull, në qoftë se këtu që nga fillimi nuk do ishte Jesse im, besoj se tipi më i prafër që unë për sa të më është Jessiana. Si kalova. Takimi me Denisin ishte i bukur, le të themi, një takim shoqëror, sigurisht. Normal që në fillim doja që të ta njihja për më shumë, jo vetëm shok, edhe nuk shkoj ashtu si që prisja. Ma prej u shkurt që në fillim, e kupton edhe kjo, unë e urrej të refuzohem, leta shuajmë. Jam i sigurt që jeni hedhur për pjetë për çdo gol që ka shënuar kombëtarja, por edhe tifozëria e Vilës nuk mbetet pas.
s'ka shans. Shumë në vilën e dashurisë dhe historitë janë ndërlikuar shumë. Ndonjë prej tyre do të mbyllet në spektaklin e të dielës, por deri atëherë, ishullorët le të festojnë.